Nderuar teleshikues, rikthehemi sërish në studio, sikur se ju thash në fillim të programit, do të ishim me nënkryetarin e LSI-së Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili, që na është bashkuar. Zoti Vasili, përshëndetje, mirë se erdhët në program. Ju keni qenë sot në krah zotit Basha në takimin shumë të hershëm, siç ishte njoftuar diku nga ora 8:30 mëngjesit me ekspertët e Komisionit Venecias. Si shkoi takimi me ta? Çfarë përtej asaj, mund të themi përtej asaj që supa? Po, duke ruajtur një lloj diskrecioni sigurisht sepse këto mbledhje janë takime të mbyllura. Sigurisht në bashkë nda me ta mbi të gjitha të tërë elementet që demonstrojnë kapin e shtetit dhe mënyrë të veçantë dhe çështjeve të përkatëse siç ishte ato për cilat Komisionit Venecias ishte thirrur, ju e dini, është thirrur për çështjen e procedurave edhe raporteve për çështjet e Gjykatës Kushtetuese e tjerë. Njëkohësisht edhe për ligjin, ju e dini, për ligjin për betimin e Gjykatës Kushtetuese, jo më të Presidentit, po duke bërë një letër në post, siç është ky. Por, me thënë drejtë, unë desha kam ndarë me ta vetëm një element, po them mjaft elemente të tjera, se si një çështjet për cilat Komisioni Venecias ishte thirrur, për të dhënë një opinion i cili normalisht më tutje do merri në konsiderat apo jo, po do ishte në tavolinën e rilindjes për vendimarrje, kjo opinion nuk u prit dhe kjo çështje ishte votuar një ditë më parë. Dhe sigurisht këtu perceptova një lloj rezerve të fortë nga anëtarët e Komisionit të Venecias, pasi u thirrën për një çështje, ndërkohë që rilindjas kishin votuar në kuvend një ditë më parë. Kjo besoj është një turp i pa dëgjuar. Për ndryshimin e statusit të prokurorëve dhe gjyqtarëve apo për heqjen e përgjithshme të betimit të Presidentit? Po, ishte një nga çështjet që u përfshin Komisionin e famshëm hetimor dhe për cilën u bë një pyetje përkatëse nga ana nga këtij komisioni të famshëm. Dhe besoni, sigurisht ka ardhur shumë keq për raportin korrekt që Komisioni Venecias ka mbajtur në vite me ne, dhe për këtë shpërdorim për nevojat ditës që përpiqet të bëj rilindja. Kemi justifikuar ekzistencën e tyre, arsyeën e tyre të ekzistencës, të qenit. Ne, Shqipëria, me problemet tona kushtetuese, ne po të kishim... Jo, besoj Nëse të gjitha vendet, më falë të ju ndërpres, nëse të gjitha vendet anëtare të Këshillit të Europës do të ishin vende me demokraci të konsoliduara, pavarësisht se disa kriteret duhen plotësuar për të qenë anëtar, mbase Komisioni ekspertëve të Venecias, që janë ekspertë të ligjit, s'do kishte arsye për të ekzistuar, kështu që ata Shqipërinë e shohin si një... Jo, nuk jam dakord me ju. Pse, nuk është kjo? Nuk jam dakord me ju. Venecia pak kohë më parë pat disa çështje të mëdha për të cilat dha përgjigje lidhur me Poloninë. Polonia është një vend i vjetër i antar i Bashkimit Evropian. Dhe Këshilli i Europës dhe instrumenti që ai ka ndërtuar si Komisioni Venecias është një organizëm, nuk është thjesht organizëm vigjilent, po është një pikë referimi ku kudo që ka në Europë ka tendenca për të çfaqjes së dhunimit ligjeve, të kushtetutës, të baraspeshës mes pushteteve, është atje për të vigjiluar pikë për të gjë. Po është organ konsultativ, ne kemi shndruar në de facto organ vendimarrës mungesë Gjykatës Kushtetuese. Edhe këtu do t'ju korrigjoj. Sepse ju korrigjoj miqësisht, jo juve. Jo, mirë, dakord. Komisioni Venecias u thirr pak kohë më parë për çështjen e Presidentit. Dhe u shpreh që Presidenti nuk ka shkelur Kushtetutën, apo jo? Po, absolutisht, po. Në teori që do të kishim bërë me njerëz normal, nuk kishim të marrë të rilindjes, Komisionit i mor pushonte veprimtarin aty, pasi institucion shumë i lartë, siç është Komisioni Venecias, teknikisht i pa diskutuar shumë botërisht, thoshte objekti i këtij komisioni kishte rënë tashmë, apo jo? Ndërkohë që ju e dini që po ndryshuan objektin. Po ndërkohë, jo, nuk ndryshuan motivin. Lidhur me këtë çështje, edhe për këtë gjë. Shtuan objektin e punë. Fal, edhe për këtë gjë do të them prapë një gjë tjetër. Prapë do të korrigjoj, kjo është thjesht për të bisedës. Më pëlqen ta korrigjoj mirë, të më korrigjoni. Rregullore kuvendit, nëse kuvend nuk do ishte një dhunuar, një kuvend i përçmuar, i shpartalluar, do mbyllte komisioni veprimtarin e tij dhe do përgënte kërkesë për hapjen e komisionit të ri me një objekt të ri, se këtë thot rregulloria. Meqenëse ai është shtruar në një tollovi bullollesh atje, ata marrin po fut edhe këtë. Nuk ka më asnjë normë parlamentarizmi dhe me thënë drejtën ai është i neveritshëm edhe në mënyrën e funksionimit, jo për objektin. Thash, do ta mbyllte këtë çështje dhe siç thot rregulloria, po rregulloria miratuar po nga ata, do veni me një objekt të ri e do të kërkonin, do hapnin avazën e radhës, meqenëse nuk u punon mendja për gjë tjetër, edhe do të shpiknin bullallukun e radhës. Kurse në këtë rast budalluku është edhe më i madh, se nuk e pritën Venecian fare për të dhënë opinion, po ngritën dorë. Këto turpe në Shqipëri nuk kanë ekzistuar. Mirë, t'ju bëj një pyetje, në logjikën politike, përderisa
ne po e shndrojmë, qoftë edhe presidenti, po qoftë edhe majoranca, unë vazhdoj të mbetem kësaj, si një gjykatë kushtetuese de facto në mungesë të gjykatës sonë kushtetuese. Përse po vazhdojnë majoranca nga ana e saj, i drejtohet Komisionit Venecias, e ka, duke si kërkon një detyrimisht një kazus për të shkarkuar presidentin, për të konformuar në vullnetin e saj për të shkarkuar, se vullnetin e ka të shprehur. Falë që do thosha që e kishte dëshirë të madhe të pushtonte institucionin e presidentës, këtu nuk do bëj ti nuk do bëj dot lajm, edhe unë do thoshin se ky nuk tha asgjë. Kjo dihet që majoranca këtë kanë. Është vullnet i shprehur politik për të shkarkuar. Sepse siç lufton të rrëmbej edhe copën e fundit drejtësisë, sigurisht çdo institucion që nuk e kanë ata që ta shpartallojnë, ta bëjnë si duan vetë, duan ta kapin. Tani prap këtu vjen, kjo është për të lejt motiv gjithmonë, jo për keq kuptim. Jo, s'ka problem. Një korrigjim i ri. Një nga detyrat themelore për të cilat edhe ligjet shkojnë te presidenti është që ai garanton kushtetutshmërinë apo jo të legjislacionit. Dhe në mungesë gjykatës kushtetuese, shumë çështje interpretohet përputhshmëria e këtyre kushtetuese nga presidenca nëpërmjet ligjeve që shkojnë atje dhe për cilat për mos respekt të kushtetutës ato rikthehen. Pra, një pikë referimi jo gjykatë kushtetuese, po që bën një gardian i kushtetutës është gjithmonë presidenti, është edhe kur gjykata kushtetuese ekziston. Ju e dini, nuk shkojnë ligjet në gjykatë kushtetuese, shkojnë te presidenti për përputhshmërinë me kushtetutën. Po sikundër që këta nuk duan njojnë as institucion që nuk e kapin, shkojnë te Venecia. Venecia nuk është institucion as interpretativ. Dhe bile Venecia jep normën përgjithësi dhe gjithmonë ato që janë çështjet pushteteve brenda vendeve, ja lë atij pushteti dhe në arsyetumet e fundit, thoshte i takon gjykatës kushtetuese të shprehet apo jo. Gjithmonë ka një rezervë, një diskrecion caktuar të atij që është statusi konsultativ i saj dhe është treguar shumë korrekte. Po ju dini se ç'bën me Venecian dhe kur erdhi në raportin e parë, ata prunin një raport paraprak, konfidencial, që të gjithë interesuarit e shohin, të interesuarit e brendshëm. Për një raport sikur se ndodh me çdo institucion, edhe Odiri sjellë raport një raport i cili nuk mund të publikohej sepse kishte një rregull, ishte përcaktuar që ky raport është për konsum të brendshëm, sepse palët japin doli nga majoranca ai raport? Po ju e dini shumë mirë dhe bile presidenca ka bërë publike që i është drejtuar Komisionit Venecias që të mbajë qendrim dhe në Venecia kur kanë shkuar për raportin përfundimtar, Komisioni Venecias i ka tërhequr vërejtje majorancës për prishjen e diskrecionit. Dhe ju e dini tash se ju jeni gazetari i kohë gjatë, ju e dini dhe kush e dini rëndësika. Ju e dini dhe kush një minutë. Ju e dini dhe kush e publikoi. Edhe cilat media dhe media që dihen që janë klientët e qeverisë. Mirë, po s'kanë të keqe në fund. Çfarë ndjesie, nëse mundet ju t'i lejoni vetes ta ndani ndjesinë me publikun, patët nga takime me Komisionin Venecias, për çështjen për cilën ata kishin ardhur. Do të jenë sërish, le të themi, të panshëm siç ishin në raportin e parë. Komisioni Venecias nuk lëviz nga pozicioni i panshmërisë në dhënien e opinioneve të veta. Këtu të jeni të bindur. Rilindja kërkon anshmëri të Komisionit Venecias. Komisioni Venecias nuk është i anshëm, është i panshëm. Po, kjo është e prerë. Për dikë do thotë që ka shkelur në rastin e emërimeve në gjykatën kushtetuese. Arsyetimi nuk do të thotë që mban anë. Komisioni Venecias thotë sipas nesh ky është arsyetimi i drejtë. Se cila palë e gjen veten më shumë te ky arsyetim, kjo është çështje këtu në Shqipëri. Komisioni Venecias niset nga principet kushtetuese, principet drejtës ndërkombëtare e tjera dhe formulon një arsyetim të vetin. Nuk është Komisioni Venecias për të thënë që ke drejtë apo s'ke drejtë. Bile Komisioni Venecias disa anëtarë thoshin më shumë drejt. Kanë dashur më së koti të na shndrojnë neve në gjykatë. Ne nuk jemi gjykatë. E thanë sot në takim. Në mënyrë, po them, në mënyrë konfidenciale, po them në sensin, jo në kuptimin që ngritet dhe bërtitet, po dhanë të kuptoj që, sepse ju e kuptoni që në një kohë shumë të shkurtër, të thrasësh 6 herë, aq sa nuk është thirrur Komisioni Venecias për 20 vjet, është thirrur në një vitet sa të fundit, sigurisht ata kanë respektuar, po mos kujtoni se ka bërë një figurë për të qenë Shqipëria për shkak të rilindjes që shkon për budalliqjet e ditës shkon atje. Shkon kërkon interpretimin e Komisionit Venecias, kur qenë në rastin e parë për presidentin, ndërkohë ishte bërë një rezolut një 10 hektar gjatë atje dhe kishte votuar në parlament. E kuptoni ju, në çdo veprim që presidenti bën, këta bën një rezolut për ta vënë në shantazh presidentin që shikoj vendos ashtu siç duam ne. Zoti Vasili, në rastin e emërimeve në Gjykatë Kushtetuese, Komisioni Venecias në këtë që ju thatë me të drejtë, do thotë radha e emërimeve sipas kushtetutës tuaj duhet ishte kjo.
Tani këtu nuk ka nevojë të bësh një interpretim shumë shqiptar. Në momentin që del dhe thot që radha duhet ishte kjo sipas Komisionit. Këtë ne do kuptojmë se anën e kujt ka mbajtur. Jo, nuk do të thot fare radhën, sepse radhën mos prisni ta thot, sepse radha është e shkruar atje në kushtetut. Nuk ka nevojë dhe ka një të mirë tjetër, se ju nuk keni edhe kohë për shkak të impenjimeve që keni që të merreni në mënyrë të thelluar. E dini çka ndodhi për shkak të jap një shembull? Këtë ligjin e Gjykatës Kushtetuese, këtë ligj pikërisht, edhe në Komisionin e Reformës, që u paraqit si draft, e kam paraqitur, për shembull marrim kjo kandidatja për cilën bëhet shumë mohabet kjo vorpsi. Kjo e ka paraqitur në komision. Bile, e ka paraqitur që i nisëm, do në hartus të ligjit. E dyta, mbi këto ligje u përgatit dhe një komentar. Një komentar është një instrument, një libër i cili bën interpretimet për kace, shiko këto ligje që kemi shkruar, kështu kuptohen. Edhe në komentar, pikërisht këtë çështje të emërimit edhe çështjes së respektimit të këtyre momenteve caktuar, interpretimin e ka bërë parta vorpsi. Dhe për të zgjedhur, zgjedhet parta vorpsi. Dhe interpretimet edhe botimin e ligjit, një bashkëbotuesit e këtij komentarit, pra që kështu duhet ta disbatonin sipas, e bën po Gendi Ibrahimi, që është sot kryetari i Këshillit të Lartë Prokurorisë. Ju kuptoni se çfarë ka ndodhur me gjithë reformën e drejtësisë. Të njëjtë njerëz e hartuan, bën analizën, e propozuan dhe u zgjodhën. Nëse unë dhe ju si qytetar, ju si gazetar, dhe unë si një që merrem me politikë, si qytetar do kishim besim, sigurisht nuk mund të kishim besim, se do thoshim këta kanë qepur një palë rroba sipas trupit tyre. Sepse ne themi edhe për një tender që bëhet aty, që bëhet një copë rrugë, ata që hartojnë specifikimet e atij tenderi nuk duhet të jenë pjesa, po ata që fitojnë garën, apo jo. Se do të përcaktonin ato sipas vetes tyre. Ka që trashësh dhe këto që janë fakte publike që ndodhen atje, të shkruara. Prandaj, në këtë pikë, për zotin Ibrahimi e dija dhe dije, për zotin Vorpsi jo nuk e dija, domethënë faktin që ka autore komentarit që ka shoqëruar ndryshimet kushtetuese. Në fund të do të çoj në WhatsApp edhe kopjet i shikojnë, po që po besoj e dinit se unë kam komentuar në Facebook që ka qenë përfaqësuese, ka qenë prezantuese e ligjit. Bashkë me zotin Sadushi, që është sot drejtori i shkollës magjistraturës, para komisionit, unë kam qenë për fatin e keq të këtyre, kam qenë antar i Komisionit të Reformës, dhe i kam parë me sytë e mi. Dhe një nga dakordsitë politike, që ju nuk e kujtoni, ose kujtoni shumë rrallë, është që u kërkua shumë nga opozita, në atë kohë, me shumë drejt. Që ekspertët mos ishin, po... Unë bile kam qenë nga garantët, po nuk u krijua më mundësia për të vazhduar kjo çështje, kam garantuar natën e 21-22 korrikut, opozitën e kohës, Partinë Demokratike, edhe partitë e tjera që ishin opozitare, që vota ime do ishte bashkë me ta për këtë kërkesë shumë të drejtë që kishin që ata që hartonin legjislacionin dhe bëjnë gjithçka nuk mund ishin ata. Kjo këtë po. Absolutisht asnjë nga këto nuk u respektua, përveç dhe nepotizmit. Ju e shikoni vëllezër të filianit, kushëri filianit, motra e filianit, ndaj këtej. Ne së paku drejtësinë e vjetër, këtë nepotizmin kështu të trash hapur nuk e kishim. Dhe nga ana formale, në asnjë zgjedhje të drejtësisë mëparshme, nga ana formale zyrtare, kushtetuese, s'kishte asnjë që të mos të kishte rënë ndesh kushtetutës, jo më të rrëmbenin kompetencat deri te Presidenti. Ju e dini ne nuk zgjidhnim, nuk u zgjodhin gjyqtar, dhe kompetenca e Presidentit zguxoi të rrëmbente kush. Se imagjinonte dot. Ky bëj vetëm një pyetje për Presidentin që mos humbas fillin. Hipotetikisht, në rast se Presidenti i Republikës nuk ka dëshirë, çmendet, le ta quajmë si të duash, duke abstrahuar nga individi që është sot president, që ka qenë kryetari i partisë tuaj. Pra kushdo Endri Xhafo bëhet nesër president, çmendet dhe thotë nuk do t'ja pranoj betimin Petrit Vasilit. Po nuk e pati dispozita të shkruar në ligj. Po mi të bëj pyetje, ju e dini që presidenti po të çmendet për papajtueshmëri të kapaciteteve mendore shkarkohet? Nuk ka nevojë të vi deri këtu. Dakor. Kjo ishte një moment sikurse si mund të jetë presidenti pa përgjigje. Presidenti ka drejt që ka drejt dhe ka detyrim të shprehë arsye pse nuk e bën një veprim. Mund mos japi as edhe një arsye, por thotë, unë nuk dua të shprehem për asnjërin prej kandidatëve. Dhe në këtë moment do përdor mekanizmin zhbllokues. Pra, nuk shprehem dhe sikurse edhe ka të drejtë, dhe sikurse presidenti aktual, po të tjerët e kanë bërë, që ka ligje të cilat miratojnë heshtje, ju e dini. Apo jo, hynë fuqin heshtje. Dhe ai duke thotë që fillë bësh gjykçtar pas betimit e presidenti. Unë këtë po marr një rast hipotetik që presidenti nuk do ta kryej betimin e një gjyqtari. Nuk ndodh kjo. Nuk ndodh, për një arsye shumë thjeshtë.
Presidenti nuk ka refuzuar të bëjë betimin e kërkuit. Kjo është një dëngël, kjo është një truk i socialistëve, një mashtrim i madh publik për të rrëmbyer njeriu. Presidenti i Republikës i ka kërkuar me shkrim KED-s, pra ati Këshillit e Emërimeve Drejtësi, që jam gati i përgatitur që të shprehem dhe i inkurajoj Kuvendin që të bëjë sa më parë zgjedhjen e tij, sepse kishin ata për të zgjedhur, se nëse do zgjidhte presidenti përpara, një kandidaturë të Kuvendit mund të hiqte drejtën e kandidaturave për të zgjedhur, se këtu e dini që ata i katandisin që ishin gati 4 njerëz, 4 vakanca, 4 vende bosh me 4 kandidatë. Po çfarë thoshte kushtetuta? Kushtetuta dhe ligji i tyre thoshte që ligji thotë qartë, që duhet kishte 3 kandidatura alternative për secilin vend që konkurroi. Pra në vend të 12, 4-3 për 12, ju a thjeshtojmë teleshikuesve tuaj, kishim 4 vetë për 4 gjëra. Ky është një turp i madh. Dhe njëkohësisht edhe radhën, bile komentin e radhës, që se si duhet respektohet, unë kam cituar edhe drejtorin e shkollës magjistraturës që ka qenë për paraqitës i ligjit për Gjykatën Kushtetuese, çka ka thënë Komisioni? Me fjalë, me proces verbal. Ka thënë shprehet me radhë, shprehet presidenti, Kuvendi, pastaj shprehet presidenti, pastaj shprehet Kuvendi. Çka ka bërë presidenti? I kishte drejtuar KED-s. Kini parasysh, bile më çoni dokumentacion shtesë për këtë që keni kryer, se jam gati, se dua të shprehem, dhe njëkohësisht i ka drejtuar Kuvendit me shkrim, i kishte drejtuar dhe me mesazh publik ditën përkatëse, që zgjidhni. Domethënë, as hipotetikisht kjo lloj hipoteze nuk qëndron fare, nuk ka asnjë bazë. Ky është një ata di çfarë bëjnë ata. Ata reflektojnë me ato votimet që bëjnë, atë raptusin skizofrenik të radhës të Edi Ramës, që e du, dhe këta mbledhen me vrap dhe bëjnë një budallëk të radhës dhe votojnë si të shmendur. Ja kjo. Ty bëj një pyetje, përderisa Komisoni Venecias juve thatë, ju latë të kuptonit që nuk është gjyqtar në historinë tonë. Se nuk është. Se nuk është, dakord. Domethënë, me këtë kundërshtuat atë pohimin tim që i kemi shndruar de facto Gjykatë Kushtetuese. Atëherë pse ju... Nuk është e kundërshtova. Në gjyrimi juaj qëndron. Ashtu duan të krijojnë si të tillë, pa ai nuk është atë. Dakord. Dhe ata nuk duan të jenë të tillë, sepse thonë, ata respektojnë institucionet e vendit. Jam shumë dakord, thjesht në daljen publike që pati për mediat, zoti Basha tha që ne nuk folëm vetëm për çështjen e konfliktit Gjykatës Kushtetuese, i tham, folëm dhe për krizën politike. Atëherë, përderisa këtyre njerëzve, të cilët edhe për çështjen e konfliktit Gjykatës Kushtetuese nuk janë gjyqtar, janë njerëz që të japin një mendim në teori, duke interpretuar. Pse duhet tu të flasësh për krizën politike? Ja tu them unë një gjë. Pyetjet të cilat u bën tavolin, nuk mund të radhis tu së bashkë me ju këtë pyetjes do përhumbisje shumë kohë dhe interesi i televizionit tuaj do binte. Po pyetjet ishin gjithfarësh. Dhe ndërmjet tyre kishte edhe pyetje të cilat detyronin për të kuptuar cili ishte sfondi, se pse kishte ndodhur kapja radhës këtu, pse ishte prodhuar kriza që kishte prodhuar këtë krizë tjetër në sistemin juridik, pse njëra hallë këtë sistemin ka bllokuar tjetër, se ne do t'i shpjegonim natyrimisht që KED u anullua 2 herë 3 herë, pse u anullua? Po anullua vendet politik, se do të ta kapte. Po pse do të ta kapte? Sepse thanë nuk do e pranojmë KED-n e parë, se s'kemi bërë veting. Po s'do pranojmë dhe të dytën se s'kanë bërë veting, dhe e treta që është fuqi është prapa veting. Po kjo u pëlqen, sepse shorti ka rënë, ai që u pëlqen atyre. Tani këto t'i shpjegon edhe Basha dhe unë dhe tjerë. Jo, mirë, dakord, e kuptoj. Dhe këtë kemi bërë. Por ky lloj arsyetimi, unë kisha të qartë pse e keni bërë. Absolutisht çdo njeri që merret në përmbushje të interesit të tyre, domethënë kjo ishte. Por kjo a çon në ndikim apo tek e fundit ai është roli juaj të ndikoni? Jo, ne nuk ndikojmë fare absolutisht. Bile ajo që Basha sot ka bërë në mënyrë shumë korrekte me ta, nuk ka bërë interpretime fakte fare, por do që këtë logjik, po u them, nuk duhet të prishe unë diskrecionin e ati takimi, por miqësisht e di që ju nuk e shpërdoroni këtë gjë, se po flasim publikisht, ai u radhiti shumë gjëra dhe tha, unë nuk do bëj komente, të njëjtin gjë ndoqëm dhe ne pjesëtarët e tjerë takimi, 1, 2, 3, 4, këto janë faktet. Do nuk bëm asnjë koment. Gjykatë Kushtetuese po marrim rastin. KED-ja tha u hodh shorti filan, në mënyrë të plotë dhe në mënyrë korrekte. Për shkakun se nuk pëlqeu, nxorën shkakun e KED-s, e vetingut. E ribën. E ribën për tretë, ky po funksionon se u pëlqen. Edhe ky është pa veting. Ky është fakt, nuk është koment. Dhe plot fakte tjera, se këto fakte për sistemin e drejtësisë janë pafund. Nuk po them pastaj rrëmbimin e kompetencës presidentit që u tentua që ishte skandaloze, apo konkurimin me 4 kandidat për 4 vende, nga 12 që duhet kishin, e plot. Kishte njerëz, unë po tisha ekspert i Venecës, do të thësha zotëri, po pas kishte njerëz. Dhe këtu prapë do t'i korrigjoj. Një tjetër person me një mbiemër të ngjashëm me tuaj, zoti Xhafa,
Jo, unë e kam Gjafo dhe jam Libovit, zoti Gjafaj nuk Afërsisht të njëjtë. E ka Gjafaj me jë në fund. Afërsisht pra thash. Unë jam Mos u Libovit. bëj kaq. Do më zemërgjir në këtë pikë. Dhe desha të them, ka komentuar për këtë dënë. Dhe unë kam thënë po, Gjafa ka drejtë. Ka thënë që seleksionimet të caktuara ishin bërë në mënyrë jo korrekte nga këtë. Pra përjashtime selektive. Mire themi ne opozita është gjithmonë e prirur të shikoj me lup. Po Gjafa është i besueshëm, sipas opinionit. Kështë këto rezerva i kështë paraqitur në publik. Tani çdo të thotë, kur i paraqit kaq, një që është pjesëtar i maxhoratës, dhe një nga korifejt e reformës drejtësisë. Autorët, kryetari i Komisionit, nuk është autor. Kryetari i Komisionit. Ka qenë autor në hije, sepse autor ka qenë. Po tani ju e keni thënë, ka qenë as ka qenë tani ndajeni këtë punë. Jo, autor. Po them në hije pra po them, në në aparent ka qenë grupi ekspertëve të nivelit lartë. Ja pra këta që shikoni këta. Ka qenë kryetari i Komisionit posaçëm. Gedi Ibrahimi, këta tjerë, këta që janë zgjedhur, këta u bën. Dhe te ishin dhe autorët. Dhe po them edhe tjetrën, që në këtë mes ja po marrim këtë ligjin e fundit, që ishte për statutin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Një gjë që prap nuk e kujtojnë media. Dakordësia për ligjin e reformës ka qenë që do i hartonin grupet e ekspertë të nivelit lartë, do shkonin në parlament dhe parlamenti nuk do t'i prekte që mos fuste duart politika. Po ai produkt që vitin do miratojnë sallën e parlamentit. Është kështu? Grupi i ekspertë të nivelit lartë nuk ekziston. Kush i hartoi ndryshimet e ligjit të gjyqtarëve dhe prokurorëve? I bëri politika siç i deshi dhe i miratoi. Ku jemi pra me reformën? Më keq se ku ishim përpara. Se ura dakord pa që të bëjnë ekspertët. Mos t'i bëj politika. Se politika i bën pjesë shumë. Ide ka për kryeministrin që pranoi mbrëmt në opinion se ka qenë ide e tillë ndryshimi reforma në drejtësi? Idoli, si do themi gjë. Kapja e drejtësisë është ideja dhe kapja çdo pushteti, nuk është ideja ai për të jeton. Ai për atë jeton. Pse? Si ju e kuptoni fare mirë, që çdo institucion që ka pavarësi dhe bën zgjedhje është të merr për Edi Ramën. Tani ju e dini që Edi Rama nuk konkuronte me Bem Blushin brenda partisë dhe zbëri zgjedhje parti. Që a kishte në atë parti që ka humbur identitetin komplet se Partia Socialiste s'ka më, po Kirilindja nuk do fitonte Edi Rama? Apo jo? S'kishte dyshim. Ashtu, e para, e dytë e punës, me ata aftësi vjedhëse që ka Edi Rama për të vjedhur shqiptarët e tjerë, ju mos vjedhë votat e partisë. Ai vodhi fevziun e griu. Nëse në këtë pikë nuk e di për çështjen e vjedhjes, sa do fjalë, po besoj që do fitonte në atë. Themi gjë unë tash. Mirë votat e, hajde i lam edhe votat e opozitës, edhe votat 2017-s, edhe votat e Dibrës me përgjimet e prokurorisë, të gjitha i lam. Po nuk e pat koqen e namit tash. Ai faqe zezë që ndodhi këtë fevziu, që ministrat e tij u lëshuan si të marrë se u kërkon që dalin mirë këta në votime, nga 307.000 klikime që bën për orë, 308.000 ishin fake. Edhe fevziu mbrëm me korrektesa, edhe ai piti vishin nga ndërtesa e Partisë Socialiste në Tiranë. Po këto janë turpet pa dëgjuar ende tash. Unë e di që ju duhet jeni përmbajtur në studio se duhet jeni pa anshëm si Venecia, po këto janë fakte. Mirë, t'ju bëj një pyetje për një koment, më saktë më doja komentin tuaj në lidhje me ndryshimet që ju bën KÇK-s. Kujtoj zonjën Vasilika Hysi, kur i drejtonte seancën, e cila tha, na kanë ardhur nga Këshilli i Ministrave, tha ndryshimi këtu, dhe tani policia mund të përgjojë, mund të... Që si shpuna? Kjo është një... Ka shkuar një hap më tej anti-KÇK. Kjo është pikërisht ai fiksim i njeriu që duhet fsheh patjetër gjërat dhe të trysnojë të tjerët që të mos ndjerin të vërtetat të shesh. Ju e dini që përpara që edhe kjo Byroja Kombëtare e Hetimit në është tentuar 3 vjet më parë që ta rrëmbente ta fusen në Ministrinë e Brendshme. Dhe gjithçka që u bën reformën drejtësi, që ta kuptojnë qytetarët, ishte që krijonim një SPAK edhe një BKH, pra prokurorinë speciale, edhe Byronë e Hetimit, 2 institucione krejtësisht pavarura, me fuqi të plot, me distancë nga politika, që e mbanin politikën qeverisjen e mbanin në një skaner të fortë. Kur ne kemi të ngritur SPAK-un sot? Apo ishte kjo që me zje e prisnim? Ka qenë vetëm ligjë që keni miratuar bashkërisht? Gjithë bashkë, edhe Partia Demokratike sepse pastaj ligjet e tjera nuk u miratuar. I kemi miratuar ne dhe Partia Socialiste në atë kohë. Kurse Partia Demokratike ka vetëm këta SPAK-un. Duke ndjekur për specifikin që kishte. Tani instrumentet i kemi. Çdo ky në këtë mes. Do pyesë çdo shqiptar i ndesh. Çdo ky ne kemi instrument par excellence më të mirin. Kemi gjetur dhe mbështetur nga amerikanët për BKH-n, kemi edhe një mekanizëm hetimi që duhet konsiderohet a priori shumë të mirë. Donse, ne kishim një prokurori të krimeve të rënda, më parë, që nga gjithë analizat që ishte bërë sistemit,
të vjetë të drejtësisë, prokuroria e krimeve të rënda konsideroi një histori suksesi, ku lexon edhe mban mend. Unë jam si këta matuftë e kapur që bëjnë sikur harrojnë ato që kanë thënë. Dy ishin në momentin e drejtësinë që lan pas që ishin vërtet që u pranuan për identitetin e fortë dhe për suksesin. Prokuroria e krimeve të rënda 1 dhe Gjykata Kushtetuese 2. Jo sipas vlerësimeve të opozitës, sipas vlerësimeve po të ndërkombëtarëve. Tani, çka ka ndodhur deri tani me këtë, të këtë veprimtari? Kush ja mbajti dorën qeverisë nëse kishte policia, kishte ngjarje, më the tash, të depozitonte në prokurorinë e krimeve të rënda? A vundoni ka prejnë këta që gjithaj debati bath që e vund dhe gëzonte besimin e magjëratës? Ishte kështu? Cile pengese kodit penal i pengonte që t'i çonin gjithë dosjet e krimit, ligjin antimafia të plot nga 14 anët e kishin ligjin, cili element ligjor dhe cili instrumenti i pengojit veproni deri tani? Jo, problemi është vetëm kaq. E di gjendën e mjeruar në cilën ndodhet, edhe në pikpamjet të mbështetjes popullit, që është mizerabël për Edi Ramën. Edhe tia, dhe tani po vitet të ndërmarrë këto mekanizma të hetimit, presionit, por dhe në kuptoj që po bërin fjalë në njëri do vetë ta hetoj, ati bëj këtë. Ja kjo është asnjë gjë. As instrument si ka munguar, se dëgjuat mes parlamentit që tha, s'kishim ku t'i çonim, s'kishim adres. Se ky dhe kur nga që ishi trash, edhe nga ana ligjore nuk ka lexuar kurrë, sharmiku i të lexuarit, ka ignorancë proverbiale shtetërore, dhe thotë s'kishim ku t'i çonim. Ja po e pyesum publikisht nga studio juaj. Prokuroria e krimeve të rënda, si ishte adresa dur? Çfarë pengonte të çonin prokurorinë e krimeve të rënda? Prokuroria e krimeve të rënda kishte gjithë legjislacionin që i duhej, nuk pengonte presë pika apo ligj antimafia apo ligjet e tjera të konfiskimit, sekuestrimit, gjithë instrumentat i kishte. Cili nga pse nuk i përdori? Pse nuk i përdori? Ja, ky është. Pas mosveprim me qeveria. Po më le ta hetoj spaku për mosveprim me qeverinë. Pse i pas ka fshehur deri tani? Pse si ka hetuar? Kush ja mbajti dorën? Gjitha këto gjëra ti hetoj spaku. Shumë profesorë të opozitës. Dhe çfarë ndodhi? Që spaku, se vetëm një sekondë mbar, siç e dini dhe ju, e keni parë radhën, spaku, një organizëm mbi të gjithë i pavarur, e gjitha, futet në sqetullin e ministrit brendshëm. Dhe detyrohet ambasadori i Shtetit Bashkuar të Amerikës rikthen dhe nënvizon rolin e spakut prapë. Qartë. Edhe në deklaratën e parë mbështet se ata thanë do të shohim zbatimin. Nuk ka qenë e kapur në këtë farfeje, prokuroria e krimeve të rënda në të gjithë kohrat e saj kur ekzistuar, dhe në drejtësinë e vjetër, dhe në këtë të re, nuk ka qenë kaq e kapur siç duan të shndrojnë spakun këta që ta shndrojnë në apendiks të qeverisë. Kjo është një gjë më të rënda që kanë bërë. Një pyetje, a është kjo se të gjithë profesorët të opozitës që kanë pasur që kur ka dalë historia e KÇK-s mbështesin idenë e një presioni që do t'i bëhet qoftë edhe personave me rekorde kriminale për të financuar në rastin e perspektive zgjedhje apo për të futur në kontroll spakun e tjera. Po a mund të jetë kjo dhe një operacion i madh marketingu, PR-i në prag të Këshillit Evropian që pritet marrë një vendim për Shqipërinë, për çelën e negociatave, për që thënë ne po punojmë, ne po luftojmë krimin. Po mirë të bëjmë pyetje. Çfarë PR-i do shesin në Europë? PR-in që zbaton reformën në drejtësi për të cilën është duar të okitur i ka thënë dhe reforma në drejtësi vazhdon përpara, apo PR-in që unë po shkatërroj reformën në drejtësi dhe po bëj një mekanizëm policor, një shtet policor i cili e bën nul reformën në drejtësi edhe e rrëmbejun pushtetin edhe jam unë krye autokrati. Cilin do bëj? Sepse do zgjedhësh o do bësh reformë drejtësi që kanë thënë duar trokitje, reforma drejtësie, vetingu e tjera. Njëra nga dyja. Çështje tempizmi, çështje kohe, e kemi këtu në Mars. Këtu në Mars, po nuk patëm disa aksione konkrete. Nëse ju mendoni që në Evropë ka idiotër, unë jam dakord me këtë, dhe ka i dëzjuar, të qeshte gjithë dynjaja, që ky më zgjuar nga gjithë shkruaj Edi Rama që po gënjen idiotët e Europës, idiotët në thonjza. Se kujtoni se në Europë nuk din të ndajnë çfarë është reforma e drejtësisë dhe çfarë është që ministri i brendshëm rrëmben institucionet e drejtësisë. Po mirë, atëherë nëse ndjekim arsyetimin tuaj dhe logjikën tuaj, atëherë pse po ja fut vetes me KÇK-n se pikërisht po këta të zgjuarit e Europës është një ri menaxhim dhe një alibi për kriminalet dhe pasuritë e tyre. Sepse ju keni eksperiencë, keni ndjekur shumë lëme të mëdha të gazetarisë, që nga aktivja këtu dhe edhe në të shkruar. Po më thoni do të ka një Shqipëri që s'ka qeshur, që ky i ka çuar formularin deklarimit pasurisë Dul Berishës edhe Shullazit? Po mi të bëjmë pyetje unë, shumë të thjeshtë. Ky është njëri në hetim. Ta njerëz të dënuar. Nuk ka vepruar ligji antimafia për këta. Nuk janë kaluar në sit pasuritë e këtyre. Më thoni, si ka mundësi? Do i kaloj ky? Po sytë e tij kanë qenë gjithkohon. Ky ka 7 vjet pushtet.
Pyetje maj do t'i bëjnë gjithë Shqipëria, do t'i bëjnë gjithë. Ç'ne sot ti? Po të mi pyetje ato pasurit aty të çunave të Qiaku që i përdori për dy do vetë jetoj këto? Apo ato çunat problematik Dibrës që i merrte me furgona i çonin ande? Apo ata të tjerë që vanë tjerë kanë regjistruar qindra emigrantë ku kanë votuar në një dosje të krujë, se më the thashë çfarë. Po majoranca niset nga prezumimi si prezumimi i kujt, i përdorimit. Një sekond, prezumimi i përdorimit. Po i ka përdorur po thë? Jo, nga prezumimi i është shumë e vështirë ta gjesh. Jo, nuk është e vështirë ta gjesh. Ose i mungesës profesionalizmit ose i kapjes së sektorëve si prokuroria dhe gjykatat. Po mi kam një pyetje unë. Mirë, atëherë ky prezumimi, ky është një kundër pyetje, edhe kjo është e karakterit të retorik. Po mi mo, atje në dosjen 184, ata ai shefi policisë raportonte që bashkë me këta kriminalë të gjithë bashkë vjedhën votat ndipër. Ishte kjo policia e kapur apo ishte gjykata e kapur? Ma thuaj mo tani. Sa i doli dhe ata dhe gjithu promovuan, morën edhe poste nga prapa. Shefi policisë Boso, gjigando. Kalojmë në një ndërprerje publicitare, se kemi kaluar jashtëzakonisht shumë për te orës 18. Nderuar teleshikues, qëndrojmë përsëri në studio me zotin Petrit Vasili, një ndërprerje publicitare e kthehemi sërish. Rikthehemi studiot nderuar teleshikues, jemi me zotin Petrit Vasili, nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, folëm për takimet që sot juve patët bashkë me zotin Basha me ekspertët e Komisionit Venecias. Renditët me ta faktet, pa bërë komente, në mënyrë që t'i fusin ata në backgroundin e gjithë vendimarrjes për cilën ata janë sjellë në Shqipëri kanë ardhur, konfliktin mes presidentit dhe majorancës për emërimet në Gjykatën Kushtetuese. Edhe një koment të gjerë politik të KÇK-s dhe ndryshimeve ligjore që ndodhen në seancën e kaluar, t'ju pyes për dy gjërat fundit përpara se ta mbyllim bashkë. Më ka bërë përshtypje sot Presidenti i Republikës dhe më pas një ish-ministër i Lëvizjes Socialiste për Integrim i Drejtësisë, si zoti Manjani, kam dalë në mbrojtje të ambasadorit Soreka lidhur me aludimet për një lidhje të zotit Soreka me një zëvendës ministre të brendshme. Më duket pak si, nuk e di tani, do rezervohem shumë në komentin që do bëj, po atëre po e bëjmë formë pyetje, përse kjo mbështetje? Se kur i bën mbështetje duket si kur i bën jehon faktit apo akuzave. Jo. Është krejtësisht e kundërta, sepse unë vetë kam ndjekur si, jo me një interes politik, me thënë drejtën, por me një interes thjesht mediatik, kam parë dy prononcime të një pasnjëshme për këtë çështje, që i paraprin këtyre qëndrimeve që thatë ju të Presidentit dhe të zotit Manjani. Se të ndërhyj Presidenti për një... Jo, problemi është ky. Ka pas për një histori roz. Një ringjallje të kësaj historie nga kjo zëvendës ministre e brendshme, çfarë nuk e kujtoj emrin e saj, në një emision më duket në Vizion Plus. Ajo flet për këtë sërish për një histori të tillë. Dhe vetë zoti Soreka e thot këtë gjë që kjo ndodhur, është shantazhuar në një mënyrë të tillë në këtë lloj forme. Dhe unë e gjej plotësisht normal që Presidenti i Republikës, përsa e takon atij, kushdo nga ne në mënyrë normale, kur dëgjon një gjë të tillë, sigurisht do mbaj një pozicion publik. Dhe pozicioni publik i Presidentit ishte tërësisht korrekt. Parimor. Edhe unë në parim, sigurisht që solidarizohem me një qëndrim të tillë në sensin e një ngjarje të cila unë kisha dëgjuar që kjo ngjarje ishte diskutuar kohë më parë, po riprurja nga zoti Soreka dhe nga kjo zonja tjetër, sërish në vëmendje të publikut, kërkonte sigurisht mbajtjen e një lloj qëndrimi, kuptimin, nuk është një detyrim, dhe mund të mos bash qëndrim, por mbajtja e qëndrimit është korrektesë. Dhe njerëzi do të thoshte që në shoqërinë tonë, për shkak të prevalimit më tepër të fjalëve se sa veprave, sigurisht ne vim në këtë pikë. Prandaj edhe shqetësimet tona të vazhdueshme, unë kam qenë një nga njerëzit që më thënë drejtën, kuptimin pozitiv fjalës, kam qenë kritik për mjaft qëndrimet të zotit Soreka. Apo jo? Pse kam qenë? Edhe zoti Manjani këtë thoshte, nuk është bururi ti bësh presion ambasadorit. E ka quajtur një perl për shumë reformën drejtësi. I vetëm që ka guxuar ta quajë një perl. Ndërkohë që homologët e Sorekës në Maqedoni dhe në Kosovë thonë për shembull nuk i duhet kjo lloj reforme dhe në mënyrë të veçantë vettingu nuk na duhet, ne më thonë. Nuk na bën mirë, na dëmton, thotë. Zaevi Biler ka folur vetë parë, po dhe zoti Zhbogar që është analogu i Sorekës në Maqedoni, po kështu dhe në Kosovë, zëvendës sekretari i shtetit thotë për këtë gjë. Ndërkohë kjo thotë perl. Tani unë vjem, jo unë si antar Komisionit të Reformës Drejtësisë, unë e njoh mirë procesin. Po publiku të thotë, po mirë me këtë perlën, që nuk e pranon as Maqedonia e Kosova,
si që nga perlë në botë, se Kosoreka i quan, from the tip perlë në botë, në behar, nga korriku gushti, unë kam vetur pagoj kër e kam qëtë. Tani perla në nga lënë pa reformë, pa nga lënë pa gjykatë kushtetuese, nga lënë pa gjykatë lartë, apo ja. Nga lënë me përgjysmim gjykatave, nga lënë 38.000 çështje aty në gjykatë e lartë që janë bërë pirkë. Tani rrëmbehet kompetencat e presidentit ditën për diell, shkelet kushtetuta, bëhet KÇK, ditën për diell, që rrëmben në shkatron spaku. Ligjet e reformës, 7 ligjet e reformës drejtësi që me ziu gjetë konsensusi, me ekspertizë nivelit lartë, me garancitë e Amerikës e BE-s, nuk thot gjë për gjë. Pra, në vend që të merret me këto gjëra të thelbësore, e shikoj që shpërdoren kohën. Po, solidaritet për atë çështje. Po, hajtë merrem me gjëra thelbësore, pse të shpërdorim kohën me këto gjëra që edhe se ekzistojnë kanë të tilla. Tani mos më thoni që është bërë, domethënë duke i dëgjuar, më duket sikur ju po thoni që kjo është bërë enkas për të rrequr vëmendjen. Kështu e interpretoj unë. Tani më korrigjoni nëse kanë ndërtimin e gabuar. Po fal, do bëj një pyetje, kundër pyetje. Këtë çështje e cila është diskutuar javë më parë, muaj më parë, e risolli asnjë tjetër, as kërkush, as ju nuk e solli si me. Jo fare, jo. Vet aktorët e interesuar e ripruan në vëmendje përkatësisht kjo zonja dhe ky zotëria, apo se shu. Dhe ne, përderisa u rihap, menduam që ka një, mund të jenë dhe gjëra tjera që ne nuk i dim, edhe u solidarizuam me këtë gjë. E qartë. Mos i bëni presion me një histori, sepse... Po, ore, nëse doni, mendimi im ishte ky. Unë përsërish, unë kam shkruar shumë për qëndrimet inkoherente të zotit Soreka lidhur me mënyrë të veçantë mbi gjitha me reformën drejtësi. Se reformën drejtësi do thotë zhbërja e shtetit, në momentin se si ajo nuk po funksionon. E lëm zotit Soreka dhe t'ju bëj një pyetje për reformën drejtësi, një nga gjërat që zoti Ulsimanja, kryetari i Komisionit ligjeve, ka pohuar pak kohë më parë këtu në ABC News në intervistë, ka qenë disa vendosje të emërime të magjistratëve në vendet që po krijohen vakanca në prokurori dhe në gjyqësor. Pra do bëhen ndryshime ligjore që të mund komandohen magjistratë. Si e shihni këtë? Pse të komandohen? Tani, në kuptimin nuk ju bëj kundër pyetje. Jo. Reforma, sepse vetëingu po nxjerr në fakt. Zëmra e reformës nuk kishte komandimi. Nuk kishte përkohshmëria. Nuk kishte zgjidh si ta zgjidh apo kap çat kapësh njërin, me që doli ky, edhe kap çat kapësh e rrëmbet drejtësinë. Ishte një sistem i caktuar, mënyrë konkurrimi, institucioni që i zgjidhin dhe zgjidhje përfundimtare e bazuar në ligj. Po pritej ky pastrim i madh që po bën vetëingu radhë gjyqësore. Jo, fal, lutem shumë. Pyetje kam, ishit ata pritej apo nuk pritej? Unë për veten time kam dhënë këtë ide nëse do doni ta videotonin në lajnet tuaja. I kam thënë ky sistem pastrimi, se vetëingu është një lloj pastrimi. Absolutisht. Pa thjeshtojmë për punën e popullit, do krijojë një bështëk të madh. Si e mbushim? Shkolla e magjistraturës, që ishte themeli i prodhimit fidanishte e këtyre, ka një numër shumë të kufizuar. Dhe nuk na duhet që reforma të arrijë rezultatet e veta pas 25 vjetësh apo 30 vjetësh. Se njerëzit presin drejtësi, cili është një nga mekanizmat mbretëresh. U a thash dhe Komisionit Venecias, kur më pyeti, nuk ishte në objektin e çështjes, po sigurisht bëhen dhe pyetje jashtë objektit. Thanë, si e mendonit këtë gjë? Kemi kush e di se sa të rinj, jo fare të rinj, po dhe me mosha caktuar, që kanë studiuar anë mban, jo vetëm Shqipërisë, po dhe botës. Dhe ju e dini, dhe këtë fakt asnjëri nga ju nuk e merr në konsiderat, merrni ju sinizëm, zoti Xhafo, nga studio ju dhe promovoheni. Janë studiojnë shkollat më të mira angleze, franceze, gjermane, amerikane, italiane, dhe nuk kanë mundësi të bëjnë pjesë e sistemit drejtësisë. Le ta ndryshojnë legjislacionin. Ti hapin dyert. Interesante. Jo më larg se sa dje një avokat, jurist i njohur, edhe profesor me titull profesor Jordan Daci më tha të njëjtën gjë, tha që sistemi tha mund të hapet, tha duke pasur parasysh dhe ajo që e pyeta se kurioziteti në fakt është i tillë që shumë, domethënë avokatët gjithmonë e kanë mbajtur veten si elita e sistemit. Pastaj atë punë e tyre, unë kam nga biseda me avokatë, nuk po marrun për si. Po janë një pjesë shumë e vyrë. Pastaj gjyqtarët dhe pastaj prokurorët që mua më duket pak diskriminuese në raport me prokurorët dhe kjo Jo, avokatët janë pjesë e vyrë, por kanë dhe kohë mundësi të thellojnë. Argumenti i tij ishte që shumë avokatë, të cilët kanë arritur në një mirëqenie, mund se cili është interesi i avokatëve apo i njerëzve të cilët janë profesorë të shkojnë të bëjnë gjyqtar. Gjithsesi, pavarësisht nëse do gjendeshin apo nuk do gjendeshin njerëzit, thelbi i atit ishte ky që po thoni ju, hapja e sistemit, që mos jetë vetëm shkolla e magjistraturës ajo që do prodhoj gjyqtarët e nesër dhe prokurorët e nesër. Zoti Xhafo, atu them një gjë. Shkolla, jo shkolla, po them universitete
qindra vjeçare i bëjnë nder sistemi drejtësisë që këta të jenë pjesë e vendit. Si mund të jetë ky sistem dhe i ri, dhe me mentalitet të ri, edhe me fizionomi të re, edhe me filozofi të re, me të njëjtat mendje të vjetra, ku ne riciklojmë po të njëjtin korporatizëm dhe klientelizëm. Kjo është tonë. Unë po u them shqip. Në të gjitha fushat, unë kam zbatuar, kam qenë ministër pa asnjë hezitim, bile kam shkelur edhe burokracitë në mënyrë që të gjithë ata që studionin në mënyrë të veçantë, edhe që studionin jashtë në shkolla shumë të mira, të kishin mundësi të bëheshin pjesë e sistemit. Dhe nuk ndodhi që të biknin mjekët, asnjëherë po bile qëndruan në sistem. Erdhën edhe mjek të aftë nga jashtë. Tani ka gjithto kush e di se sa djemet, po të bënit ju një thirrje, atë organizonit si gazetar, një forum publik të kush e di sa njerëzve, do kishit një tavolinë shumë të tepër të madhe se sa këto thirrje që bëjnë ambasadat, amanor aplikoni. Keni parë këtë thirrje në qesharake, amanor aplikoni, po qet patriot aplikoni. S'ka nevojë. Kriteret e hapura dhe kriteret të cilat japin mundësi për garë nuk ka nevojë fare se gjithë njerëzit mund të jenë të interesuar. Dhe ka ta ndisemi tani, aman aplikoni dhe ka ta ndisë Gjykatë Kushtetuese 4 vakanca për 4 vende. Çfarë sistemi ky? Ky sistemi ishte sistem që të hapte gara, të hapte kualitetet dhe zgjidhej më i miri. Rrotullohemi po të njëjtat persona. Bëjmë ligjin për këshilltarët e Gjykatë Kushtetuese të futen atje, ndërkohë ka njerëz që kanë bërë ke antarë gjykatës që pretendojnë gjithë antarë Gjykatë Kushtetuese s'kan fituar shkollën e magjistraturës, siç e dini, ndërkohë të tjerët kanë mbaruar që nga shkollat më të mira në Strasburg, në Londër, në Paris, në Milano, në Rom, ku donin gjithë këto qytete deri në Hollandë edhe një paradoks. Po s'është paradoks. Ky është një klientelizëm më i poshtë se sa i pari. Për të mbajtur dyert, për të seleksionuar, për të mbyllur numrat, edhe për të mbajtur drejtësinë në krizë pa vendimarrje. Drejtësia është në krizë pa vendimarrje. Kjo i duhet Edi Ramës. Mos ketë Gjykatë Kushtetuese, mos ketë gjykatë të lartë. Më falë të bëj pyetje, aty është paditur çështjet e hatrit, një aferë 250 milionë euro. Ripending, s'ka kush e heton. Dhe afera tjera, po ligji për dividendin. 100 milionë euro, ku janë? Si gjykon dot, si ankohesh dot, s'ka kush e gjykon. Edhe nuk ka fajtor, është i qetë Edi Rama. Kemi një çështje që lidhet me paran, po jo që është në gjykatë, është autoriteti i konkurrencës që ka hyrë sot në lojë. Edhe kujtoj që ju keni qenë Lëvizja Socialiste për Integrim keni bërë një thirrje për këtë çështje në tarifave të telefonisë celulare, të cilat u rritën papritur dhe që patin në fakt në rrjetet sociale kam qenë jashtëzakonisht i vëmendshëm një shfryrje, domethënë të njerëzve. Unë e kam denoncuar në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim për herë të parë në opinionin publik, pas një shqetësim që më erdhi në shumë drejtime, them sigurisht momentin e parë më duke pabesueshme. Kam qenë aq skeptik se nuk mendoja që mund ndodhte një arrogancë kaq e tillë dhe vetëm e kam bërë publike kur mora edhe shënimi zyrtar që pikave të shitjes u kishte shkuar. Sepse nuk ishe i bindur që mund të ndodhte kjo gjë. Sepse nuk mendoja që shteti shqiptar rri dhe shikon, vështron, qoftë me akepin me njërin anë, apo autoritetin e konkurrencës, dhe nuk e kuptoj sot si mund të vijë në lëvizje shumë mirë, po si mund të vijë lëvizje pasi foli opozita. Nuk po e them LSI-ja vetëm, por LSI-ja është pjesë e opozitës, që si, ja nuk folëm ne. Ta do pajtoheshim me vjetën e qytetarëve. Por nuk ishte pakët më zotë gjafo, për nivelin minimal të rimbushjes të celularit, ju e dini që janë qindra mijëra celularë që punën e tillë, nga 100 lekë të reja, 200 lekë, 2 fishim, po si mund 2 fishohet. Dhe gjitha tarifat nga 2 deri në 4.000 lekë në këtë. Dhe çfarë ishte? Po ta shikoni në postimin që kam hedhur që dje, në bazdite, kur kam vënë kuponin, pa thënë, ju e dini që Shqipja thotë do të rritet çmimi për arsye se mund të thotë edhe një shkak fiktiv, një gënjeshtër. Po nuk ishte begenisur që të gënjehesh. O të thoshin kot, i del më të çmendur bot, trafiku ndërkombëtar është i tillë këtu, operatorët tanë kanë bërë dhe ne kanë rritur tarifat. Mund të gënjehenin, hajtë ta gjenim. Po hiç çfarë. Me një arrogancë pa parë. Dhe çmimi i naftës në bursë. Dhe kujt? Un kam shkuar bile shkova që të rinovoja bile bëra dhe ta provoja sërish, që rinovoja atë paketë mujore të nënstime të celularit. I thash, po si është kjo punë? Tha, është rritur. Prapë nuk e besova. Dhe vetëm kur më ka ardhur copelete se më dukej si mundet ndodhi thash në këtë shtet. Unë kujtoj betejën që është bërë në vitin 2010-2011, kur tarifat celularëve ishin shumë të larta, të cilat u përgjysmuan edhe më shumë, jo e mbani mend, ka pasur një qëndrim shumë të fortë atëherë të qeverisë në mënyrë të veçantë të kryeministit Berisha për këtë çështje dhe ishte një betejë e mirë, një betejë e shëndetshme, betejë në emër të qytetarëve. Edhe thash, këta kur ne u tham për tërmetin, të preknin një lek për oligarkët, u qau e lau Edi Rama që nuk prekte dot një lek të oligarkëve, të kur merren lekët e njerëzve, e të fukarenjve, nuk thotë gjysmë llafi. Ndaj dhe ndoqim këtë çështje. Shpresojmë që autoriteti konkurrencës ta çojë në fund deri në përfundim të timeve. Po të shikojmë, jo, po njëkohësisht ka gjë këtu e rëndësishme është dhe ne do kërkojmë të shikojmë
cilat janë veprimet e akepit. Qartë. Sepse këto frekuencat janë pronë e popullit shqiptar, pronë e shtetit shqiptar, janë dhe në administrim kësaj qeverie, nuk janë dhe në administrim kundër qytetarëve. Edhe nuk mund të paguajnë më shqiptarët e varfër se s'ka mundësi më të paguajnë tarifa shumë të larta se ata që marrin 20 fishin në rrogave në Perëndim. Gjithsesi duhet një argumentim pra, qoftë që entet të caktuara e marrin mundimin ta bëjnë kur rrisin çmimin e energjisë elektrike të usjellësit. Pas gjikundi s'ka. E qartë. Kujt i bien? Më qaftë. Tash aty ju e dini që ne jemi një shtet i ndarë në mes. Gjysma e njerëzve janë jashtë Shqipërisë. Falet atyre telefonave komunikojnë, mbajnë komunikimin gjallë, mbajnë jetën gjallë, shumë fëmijë për çështje të sigurisë, kanë një celular në xhep ku prindët e tyre mund të komunikojnë. Është një mjet jetik për Shqipërinë, janë 3,5 milionë abonentë. Zoti Vasili, përpara se ta mbyllim bashkëni, merak tjetër që mos themi pastaj që nuk i dhan gjithë hapësirën e duhur opozitës. Jo, kisha një merak që doja ta ndaja me ju lidhur me një vendim që ka të bëjë me një shtet shumë gjerë të popullsisë, që është e cila është gjithmonë duke qenë e heshtur atje në mundimet e saj që është mënyrë të veçantë bujësia shqiptare ku ka një masë gjigande njerëzit, për një vëkë më gjoje për subvencionimin e bujësisë, e cila ka bërë një gjë që do të them vetëm në pak sekonda. Ka vënë një limit, po marr një shembull. Që të marrë subvencion një fermer për shembull duhet të ketë jo më pak se 5 lop, po dhe nuk duhet të ketë më shumë se 50. Çfarë ndodh? Një vendim nga më të ligjit që mund të ekzistojë, sepse shumë fermer që kanë 1 deri në 2 lop, se nuk është një sfidë e vogël, apo ata që kanë më shumë më tepër, se duan të kenë një prodhim ekstensiv, pra që të ecin e dalin mirë në treg, nuk mbështetet asnjëri as tjetër. Pra një vendim që formalizon stagnacionin dhe as në mënyrë kapilare mira fermerëve nuk i ndihmon, pas këtyre që duan të bëjnë një biznes intensiv të madh me agrobujësor nuk i ndihmon. Dhe çfarë ndodh? Që ta mbyll arsvetimin? Jo, një pyetje, subvencionet me sa di unë gjithmonë kanë synuar bashkimin korporatist të fermerëve për të mos vendet e Ballkanit subvencionojnë, ta dini, jo në mënyrë të çmendur, por në mënyrë të mençur, edhe një fermer që ka një lop të vetme. Po subvencionojnë fort dhe ata që kanë ferma të mëdha gjigante. Për çfarë arsye? Për këtë arsye, për fal subvencionit, ndodh një çështje që e mbyll dhe ju më kuptoni çfarë duhet të them, vetëm me këtë shembull. Prandaj vjen qumshti apo produkte të tjera vinë nga Serbia apo nga Maqedonia me çmime të lirë, kurse fermeri shqiptar nuk e ul dot çmimin, se është i pandihmuar. Ky ndihmohet në gjithë fashën e gjerësisë të tij dhe ky arrin të vijë këtu me një, po flasim çmimet nuk kanë, mos i merrni vlerën e çmimeve, për shembull vjen me 500 lekë, kurse ai fermeri jon nuk e ul dot kurrë më pak nga 800 lekë dhe gjithë produkti i tij është i vdekur, i pashitur. Sepse ka një politik krejtësisht të gabuar klienteliste që nuk i ndihmon, vetëm i asfikson, dërmon. Pra nuk jep as këta nuk i ndihmon që të mbjetojnë, pas ta nuk i lë të rriten. Kjo është forma tani kur i dëgjon juve sipas asaj që thotë vetë qeveria, jo. Atëherë këtu janë dy arsye shohun. Ose budallëku, ose aspekti klientelist për të favorizuar Petritin apo Endrin që janë importues. Po sigurisht. Është fare qartë që siguron importin, sepse një politikë e mençur thotë e para punës masën e subvencionit e ngrë me 10 herë, sepse tash po u themi që a mund ta imagjinoni ju njëni ekonominë. Njëni ekonominë maqedonase se njëni ekonominë kosovare. A ka mundësi subvencionet tona të jenë 15 herë më të vogla se në Maqedoni? Me buxhet shteti që buxheti i shtetit të Maqedonisë është 65% të buxhetit të shtetit të Shqipërisë? Ja, kjo është. Politikat bujësore bëhen nga importuesit e mëdhenj? Sigurisht që po. Sepse më thoni mua, ja, ju do të ishit, ju apo jo, ju jeni më i ri, keni jetën përpara. Po të ishit ministri i bujqësisë vetëm me këtë arsyetim që bët, ju s'do ta bënit kurrë këtë, po të ishit një patriot i mirë. Që doni vërtet që Shqipëria të ecë dhe njerëzit shqiptarë s'do ta bënin të gjë. Logjika e thjeshtë ju çojnë në këtë drejtim. E do zgjidhni, doni shqiptarët apo doni të importuesit. Po të ishit klientelist, Endi Xhafo do donte importuesit, do mbante këtë vendimin qeverie. Flas. Në kuptim. Por, po të ishte një patriot i mirë, në kuptimin dhe një shtetar i mirë një herazi, që do donte që mos kishte tensione sociale, që vendit lulëzonte të bënte, do bënte këtë punë, sigurisht kjo masë gjigante njerëzish, masë e rrobtuar, e munduar, e heshtur atje, do jetonte shumë më mirë. Dhe shumë të rinj nga ata të fshatit, të cilët braktisin fshatin, e braktisin me drejtë, se s'kanë stimull kur nuk shezi produkte, do rrinin këtu. Politika e parë e përbashkët e komunitetit evropian, në kohën kur nuk ishte ende bashkim, ka qenë politika e përbashkët bujësore. Po, që përvijoj marrëveshjen e Qymyrit
Thelbi ishte pikërisht pasur politika bujqësore, vetëm aty BE-ja nuk e bëj kurrë dhe u tregu përpoqt ishte kaq ekuilibruse, sepse ishin ca çekuilibra të mëdha që krijonin tensione sociale nga më të forta. Petrit Vasili, shumë faleminderit që pranuat ftesën dhe na kushtuat nga koha juaj për të qenë në program. Ish mirënjohje për ftesën tuaj dhe që të rikthehemi të bisedojmë bashkë. Nderuar teleshikues, duke falendëruar zotin Petrit Vasili, nënkryetari